nevoj me kon vesi famshëm për me kon pjesëve faqes tonë. Na munohemi si të mpa që ata që për një me jenë vesh mirë dhe që po dokën bukur ose edhe kanë një stil dhe jenë të veçan që ata që e kanë vesh. Sarë që na dalim, marim edhe shëshnit tonën dhe për spaku me diskutu me qatë person që nëse kalon një person atëherë me bu një varë diskutimit shkurt se okej, okay, që po dokët që kjo, se që kjo edhe me marrë një opinion tjetër, mos mu bazun shije personale. Ideja ve faqës është që na mi fotografu njerës të zakonshëm qytetit edhe në njërën që shata e në vesh gjatë qasaj ditës që na i fotografu. Në Prishtin ka stilet ndryshme edhe ka njerës që veshën mirë, pavarësisht moshës edhe gjinisë. Mosha s'ka rëndësi, veç kam dëshirë ma shumë me i taku njerës që janë pak ma në moshë, në 40-50, që vishën mirë sepse nuk ka dhe atë shumë që i apin rëndësi. Shumë kom menu që kanë me ezitu të unisë edhe prej fakti që jemi si popull që nuk që i dojmë shumë kamerat ose diçka kështu edhe këshire me ikë prej tyne, po na kanë përkra shumë. Fillim kur kom fillu punën në Prishtina Street Style, puna e me ka qenë që me informu njerës se qka është in dhe qka është atë out of mood. Me që edhe vetë kom qenë lundër, edhe kom bo disa fotografi special për Prishtina Street Style, ma shumë mendoj që të rinë Kosovar i përshtaten edhe i gjasojnë ma shumë stilit londinesë. Si më bëqin gjyrat ma qeta, ma qelta, që të jepin një pamje pak ma tjesht, një stil ma tjesht, që që një tjesht atë u skull, diska, si i lev ma djetra. Po ndjenje mirë, normal që ndjenje mirë, me të vlerësu dikur që po vishë është bukur.